1. 10 makinat më të shpejta në botë. 2. Në këtë botë moderne, shpejtësia ka rëndësi. Në arenën e makinave, shpejtësia është ekuivalenti i fuqisë dhe përparimit teknologjik. 3. Këtu do të flasim për 10 makinat më të shpejta në botë, mrekullitë e inxhinierisë që kanë thyer kufit e mundësive. 4. Fillimisht, ne kemi Bugatti Veyron Supersport, me një shpejtësi maksimale prej 431 km. 5. Kjo makinë është një ndër më të shpejtat që janë ndërtuar ndonjëherë, duke kombinuar elegancën franceze me performancën e papërsëritshme. 6. Në numrin 9, ne kemi Hennessy Venom GT, e cila arrin në një shpejtësi maksimale prej 435 km. 7. Ky është një supervetur amerikane që përdor një motor vërtet të modifikuar për të sjellë performancën e saj të jashtëzakonshme. 8. Makina e 8 është Bugatti Chiron, e cila arrin në një shpejtësi maksimale prej 420 km. 9. Kjo makinë është një tjetër mrekulli e Bugatti, e cila është një kombinim i fuqisë dhe elegancës. 10. Në numrin 7, ne kemi Essato, e cila arrin në një shpejtësi maksimale prej 532 km. 11. Kjo është një supervetur amerikane e cila është e njohur për performancën e saj të jashtëzakonshme. 12. Makina e 6 është Koenigsegg Jesko Absolut, e cila arrin në një shpejtësi maksimale prej 531 km. 13. Kjo makinë suedeze është një ndër më të shpejtat në botë, duke sjellë inovacion dhe performancë të lartë. 14. Në numrin 5, ne kemi Essato, e cila arrin në një shpejtësi maksimale prej 412 km. 15. Ky është një supervetur elektrike e cila është e njohur për performancën e saj të jashtëzakonshme. 16. Makina e 4 është Bugatti Bolide, e cila arrin në një shpejtësi maksimale prej 500 km. 17. Kjo makinë është një tjetër mrekulli e Bugatti, e cila është një kombinim i fuqisë dhe elegancës. 18. Në numrin 3, ne kemi SSC Ultimate Aero, e cila arrin në një shpejtësi maksimale prej 412 km. 19. Ky është një supervetur amerikane e cila është e njohur për performancën e saj të jashtëzakonshme. 20. Makina e 2 është Koenigsegg Agera Rose, e cila arrin në një shpejtësi maksimale prej 447 km. 21. Kjo makinë suedeze është një ndër më të shpejtat në botë, duke sjellë inovacion dhe performancë të lartë. 22. Dhe në numër 1, ne kemi Bugatti Veyron 16, 4 Grand Sport Vitesse, e cila arrin në një shpejtësi maksimale prej 410 km. 23. Ky është një supervetur e cila është e njohur për performancën e saj të jashtëzakonshme. 24. Këto janë 10 makinat më të shpejta në botë, mrekullitë e inxhinierisë që kanë thyer kufit e mundësive. 25. Shpejtësia është një tregues i fuqisë, por ajo gjithashtu tregon se sa larg mund të shkojë teknologjia. 26. Këto makinat janë prova e qartë se kufit e mundësive janë të pavërteta. 27. Ato janë tregues të përparimit teknologjik dhe të pasionit për të thyer kufit. 28. Në nëntorin e shpejtësisë, këto makinat janë kampionet. 29. Ato janë mrekullitë e vërteta të teknologjisë së përparuar dhe të dizajnit inovativ. 30. Ato janë për ata që kërkojnë adrenalin dhe për ata që admirojnë mrekullinë e teknologjisë. 31. Teknologjia dhe inovacioni janë çelësi i tyre për sukses. 32. Këto makinat janë më shumë se thjesht vetura, ato janë simbole të fuqisë dhe të përparimit. 33. Ata janë për ata që duan të jenë në krye të botës. 34. Kundër të gjitha sfidave, këto makinat kanë arritur të thyenin kufit e mundësive. 35. Ata janë për ata që duan të ndjejnë emocionin e shpejtësisë së lartë. 36. Ato janë për ata që duan të ndjejnë adrenalinën e shpejtësisë. 37. Këto makinat janë për ata që duan të ndjejnë fuqinë e teknologjisë. 38. Ata janë për ata që duan të ndjejnë emocionin e shpejtësisë. 39. Këto makinat janë prova e qartë se kufit e mundësive janë të pavërteta. 40. Dhe me këtë, ne mbyllim listën tonë të 10 makinave më të shpejta në botë. Shpejtësia është fuqia.